Lulzim Basha paralajmëron lëvizjen që do të fundosë Sali Berishën zbulon prapaskenat e forta nga Foltorja. Është e mbushur me faktor të krimit të organizuar. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka lëshuar akuzën ndaj kryeministrit Sali Berisha në lidhje me krimin organizuar. Basha akuzon Berishën se ka shënduar Foltore në një streh ku pjesëmarrës ka dhe pjesëtar të krimit organizuar. Foltoria Berishës e mbushur me faktor të krimit organizuar të cilët kanë punuar për amën, thot Basha. Ai paralajmëroi përjashtimin e Berishës nëse sjellja e tij politike vijon të jetë e njëjtë edhe sipas Bashës. Dëmton interesat e Partisë Demokratike. Qartë, shkurt dhe prerë, nuk ka asnjë shans që ata, një pjesë e të cilëve kemi nxjerrë nga zyrat e shtetit dhe do i nxjerrim bashkë me Edi Ramën, të vinë të uzurpojnë Partinë Demokratike. Nuk ka shans të ndodh. 18 tetori është dita e bashkimit të Partisë Demokratike, është dita e dhënies fund të tollovisë për interesa personal të Sali Berishës. Dita e përgjigjes së merituar për aqifra kipët tomdoshët, suel çelët që mendojnë se u erdhi dita se pasi kanë kapur Edi Ramën dhe Partinë Socialiste, do të kapin edhe Partinë Demokratike, shprehur Basha. Duket si propagandë, propagandë është ajo që bën Sali Berisha që nga njëra anë shpik marrëveshje të paqen midis meje dhe Edi Ramës, e nga ana tjetër flet si Edi Rama edhe kur më sulmon mua dhe kur refuzon vettingun politik që e ndan shapin nga sheqeri edhe në Partinë Demokratike dhe në Partinë Socialiste, ka thënë Basha për mediat.